Tu do dal pak më pas. Unë e përmenda ajo më kot në fillim, që në përditshmërinë tënde hasesh me situata nga më të ndryshmet, por dua të fokusohemi sigurisht tek pjesa ligjore. Si duhet ishte procedura? Si funksionon në këtë rast? Çfarë duhet ishte bërë? Nga, e kam fjallën, qoftë për nga njoftimi, qoftë për nga dokumentat që mund paraqisnin, si proceduralisht si duhet ishte? Proceduralisht nuk mund shkohet me njëherë tek një vendim shembje. Okay. Proceduralisht ka disa hapa, që edhe nëse një kompani X është në shkelje, proceduralisht duhet jepen në disa mundësi të tjera. Pra, është paka shumë nëse bëj një paralelizëm fiksi me masat e sigurisë. Ka masë sigurie detyrim paraqitje, ka arrest shtëpie dhe është masa më ekstreme arrestit në burg. Kjo varet në varësi të shkeljes, por shkeljen e përcakton gjykata, varet më pas pra ka disa penalitete shkon tek shembja. Në momentin që shkon tek shembja, çështja ka shkuar në gjykat. Pra spari duhet njoftimi paraprak. Pala përgatitet, sepse ai ka afate ligjore dhe duhet ketë afate mjaftueshme, mund të jetë edhe 2 javë përpara për të njoftuar, mbas edhe më shumë për të njoftuar dhe për të marrë masat paraprake, sepse aty ka është një resort i cili ka qenë funksional. Duhet të lirohet, duhet të merren masat për sigurinë. Aty ka punonjës e tjera me radhë. Dhe gjatë kohës çfarë bëhet nga ana e kompanisë? Nga ana e kompanisë sigurisht kompania ka zbatuar detyrimet ligjore për t'u drejtuar gjykatës. Si është drejtuar gjykatës? Por nuk i është dhënë mundësia, pra ka qenë, pra aksioni është njoftuar tani për tani, pra brenda orës dhe kanë mbritur forcat e IKMT-s dhe policia e shtetit dhe e ka rrethuar. Dhe këtu nuk po flas se un jam punonjës e kësaj kompanie. Në fakt të vërteta duhet thënë pavarësisht momentit dhe pozicionit që ti je. Dhe të vërtetë News 24 përfshir dhe mua brenda ti. E ka thonë edhe në rastin e teatrit kombëtar. Çfarë ndodhi? Për shkak të kthehem pak tek teatri, meqense është simboli gjithë kësaj gjës. Ne kishim një vendim gjykatës kushtetuese dhe kemi raportuar mbaj mend aso kohë edhe së bashku. Një gjykatë kushtetuese e cila e zhbëri të gjithë procedurën e teatrit kombëtar. Por çështja është që teatri kombëtar nuk është më aty, është shkatruar godina. Dëmi është bërë, është i pariparueshëm, i pakthyeshëm. Pra do thot, momentin që cënohet parimi sigurisë juridike, unë si qytetar, si individ i këtij vendi, si gazetar, sepse në fund fare unë nuk jam vetëm një gazetare. Jam edhe një qytetar i këtij vendi, mund të kem një hallë të ngjashëm. Dhe gjithë secili nga ne mund ta ketë një hallë të ngjashëm. Nuk mund të bëhen çështjet në shkelje të procedurave ligjore, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Pra ky është thelbi i gjithçkaje, të shkelësh ligjin. Domthonë të zhbësh një gjë në shkelje të ligjit dhe më pas mund ta konstatoj gjykata paligjshmërinë, por është shumë vonë sepse ai ndërtim apo ndërtimet të tjera të ngjashme nuk mund të ngrihen më. Dhe më pas dy standardet, domethënë standardet të dyfishta për të njëjtën çështje. Qëndrojmë pak tek shkelja. Ku është shkelja nëse ka shkelje? Që nga mënyra se si është vepruar, që nga mënyra se si është ndërhyrë, duke mos lënë asnjë mundësi, asnjë afat. Pra është e mbani mend 5 majin, shkuan në 5 maj te banorët hodhën gaz lociellës, i nxorën për jashtë dhe nuk u dha mundësinë të merrnin as rrobat e tyre. E njëjta gjë po ndodh edhe këtu. Pra nuk u dha mundësinë të marrin as sendet e tyre personale as kujt, përfshirë edhe stafin aty. Dhe e njëjta gjë nuk është hera e parë dhe kjo është në fakt problematika që ngresi gazetare. Kam ngritur dhe më herët në 10 radalje të mia publike, jo vetëm këtu në studio, por edhe në studio të kolegëve të tjerë. Është mënyra se si veprohet, pra nxitimi me cilën veprohet, shpejtësia me cilën veprohet. Mund të bëhet një shembje, po duhet bëhet brenda disa procedurave ligjore, sepse të kthehemi pak mbrapsht në kohë. Në momentin që veprohet në këtë mënyrë, çfarë është prapë tek taksat e shqiptarëve shkon? Sepse gjykatat ndërkombëtare vërtet mund të jetë një betejë e humbur për mënyrën se si funksionojnë gjykatat shqiptare, por të nesërmen kjo është një betejë e humbur, një betejë e fituar nga gjykatat ndërkombëtare, pra nga gjykatat e huaja, të cilat nuk janë në konflikt interesi, e shohin çështjen ftohtë, e shohin ligjin ashtu siç duhet, për gërm dhe në frym, sepse ligji nuk është gërm, është edhe frym. Pra mënyra se si shikohet kjo çështje dhe çështjet e tjera të ngjashme dhe koha ka treguar, historia ka treguar që çështjet të tilla të ngjashme janë fituar në gjykatë.